precisa com isto, para a Assembleia de Chiaveris, ministra do Raportoin, do Informoin, Qytetarët, dhe publikun për vendimet e marra, sot janë marrë disa vendimet rëndësishme, në kuadrin e rindërtimit, rindërtimi vazhdon me shpejtësi, qoftë i palateve, qoftë i njësive individuale, qoftë i infrastrukturës publike, apo edhe i ndërtesave arsimore pra shkollave dhe kopshteve. Sot janë akorduar likuiditete, qoftë Bashkisë Tiranës, qoftë Fondit Shqiptar të Zhvillimit, qoftë disa bashkive të tjera, si që është Bashki e Kamzës për Shkollën Demokracia, rreth 3.2 miliard lek, që bënd të mundur me shpejtësi vazhdimin e rindërtimit për të kapur ato objektiv që kemi pasur për të mbyllur të gjithë rindërtimin në vjesht të vitit që vjen. Këtë vit, si që deklaruam edhe një javë më parë, praktikisht buxheti me ndryshimet e veta për rindërtimin ka shkuar në 35 miliard lek, apo 350 milion dolar. Ndërkohë, midis vendimeve të rëndësishme, janë edhe bonusi solidaritetit për pensionistët dhe për një gam kategorish të qytetarve, sidomos atyre në nevojë, që do shpjegohen nga Ministria e Shëndetësisë dhe më pas nga Ministria e Financave. Ju lutem, ministre. Po. Po, faleminderit. Unë jam Sinon Ekonomi nga televizioni ABC. Zoti zonës kryeministër, a mban qeveria përgjegjësi politike, institucionale apo edhe morale për faktin se një sër ministrish kanë lejuar sipas pakut që kolegu juaj Lefter Koka me një dorë të vetme me një tender të marrë 4 milion dollar për afërsisht rrushfet? Dhe a kanë qenë motivet e kolegëve tuaj në ministrinë, në qeveri të ngjashme me ato të Lefter Kokës për të mbyllur sytë në këtë proces? Ju faleminderit. Përballja me drejtësinë është individuale, nuk është as kolektive, as politike. Faleminderit. Zoti Ahmeda, një pyetje tjetër. Klevin Muka, 2CNN. Po, ju lutem. Inceneratorit Elbasanit nesër i përfundon kontrata me qeverinë dhe sipas kontratës duhet i dorëzohet Bashkisë Elbasanit. Në kushte që ajo është në sekuestro, ku do të përfundojnë mbetjet e Elbasanit? Ka një procedurë të përcaktuar ligjore për të gjitha ato që përmendët ju, qoftë edhe për asetin publik pronë shtetit të Elbasanit. Faleminderit.